pra të dashur miq. Në këto momente jemi në testin sa Tupac je. E, po pakat me shërë, mirë. Djema, a jeni arrestuar ndonjëherë? Mile, kemë buci ta mbash pak, mbaj pak sfond. Jep shumë sfond. Vazhdoj. Jeni arrestuar ndonjëherë? Nuk të shëtoj që po. Më tregoni situatat? Mos të arrestosh, tani nuk është mirë ti tregoj, bo që janë aventura të kohës. Nuk po të shumë si ka pse. Ka patë disa momente. Keni konsumuar marijuana në vënde publike, si vetë Tupac? Po, në diskutuar. Mbaj më në që kemë pitë, diçka e shile, për se mbaj më se si e ka patë emin faktikisht. Në diskutuar. Jeni bërë tap ose hangover dhe keni lënë skena që të sot i kujtoni dhe thoni, bo, e mbani mund atë herë e kur. Ka patë më diskutoni në dhja për dhje. Ka patë dru, alkohol, barishte, fijem puna, edhe hajim dru në skesa që... Por normalisht fansat e zjarët në mbështesnin, këndoni me ne, dhe në basin një farë mbërë u këta për nishtim, pof, pof, ishte e gjurë priza, ishim pof, ishim pof. Kemi pa support nga ata. Ermi Bledi milioner je ke nga? Nga Gjibani. Gjibani, a përshëndesim shumë Gjibani, me zëpresim të vinë Tiranë, ta kemi në studio. Në testin sa të pak je, sa të gjëra i keni mbajtur pantalonat në kohën tuaj? Kjo është një pyetje që na intereson të gjithve. Po, shumë, shumë. Shumë të gjëra. Shumë të gjëra. Po, tu se 2-3 veta bëndra po njëri, ishte. Po, ishte sigur, po. Nuk se kështë edhe i problema, ishte gjëra dhe gjëra, ishte sa duhet të ndrojë shdo javë, shdo këshu, se grisëshin, të konsumojshin nga poshtë, shumë të gjëra. Po, prek një fundit. Po, që na ndimonin se mbanin dhe gjëra me vete, këshu që ishim shumë të qetë në adhe. Po, Why not? Why not? Why not? Why not? Why not? Berko, sa shalëra numëronit në garderobën tuaj që lidhnit në kokë? Sa shalëra? Po, kokë e këmë e duar. Duke të gjithë. Shumë, shumë. Për veshët tuaj a i kishit vetë të qartë asë i do një tishit. Nuk është se sot për shëmbu, paguaj një fashion designer, paguaj një stilist. Jo, sigurisht shumë freestyle, ne ishim sigurisht vetë. I keni patur vetë. Dhe zdo kush, se cilin nga të tre ka patë ato njërat karakteristike që përqende, modelin, gjitha këto, se nuk i patë njashme. Po të shumë të në videoklipe, imi gjithë se cilin atë modelin e vetë. Po, po, është e vërtet. Keni shti me armë në festa, dasma, se bepe. Jo, ashtu se ke parë, e thotë që kështë YouTube video vritja njëzë dhe përdasma me armë, jo, jo. Kemi shtuar, po jo në armë. Pistoletuj. Pistoletuj, jo. Apo në poligon? Po edhe poligon. Oke, tu jemi në zonën PIP. E, sa që ka do sygjët? Ha. Pa, pa. A, e kam ka Niko Komani. Niko Komani miku im. Shumë sti, shumë krizi. If you want one, I give you one. Thank you. E, më dhalë fjallën, do me abisyza. Ja, kënë gjitha dëshmëtarë, po. Ndëko, qëfar sharjesh përdorni kur jeni me nerva? Pa nuk diskutohet, gjithë fjallori, në ato momente duke kontrolohet. Dete trarë dhe shpirë të tezit e halat gjithë në ratë, po, normalit. Po gjitha që ka fjallori? Ti do të themi për shumë ropë, po ropë, pasë ka themi për shumë. E kuftu që sigur që... Ndërko, dhe pyetja e fundit, si Tupaku, Tupaku e ka bërë këtë punë, a keni fjetur me shumë ferma në një kohë? Do me thonë, flejtë, jeni shtrirë, jeni zgjuar, keni thonë që ka ndodhur këtu. Oh, this is to Albania's most wanted. Si kjo këngë është to America most wanted. Edhe që më kujtove me këngë party, alkohol, me këtë këngë të aniko, dikun qove, 96, 97, 4-5 në 6. Po kemi pavë, shë. 4-5-6, ku e një zgjuar? Në mëngjesit. Po, a, orë, ora! Vazhdojnë dhe party dhe muzika, po. Gjere që vazhdojnë dhe por në mjesë. Ajo lindje djelë në i prisë që ka të Terezin, për që thjesht mbyllim ato dritarët edhe zdoj që vazhdojnë dhe si njësoj. Dhe në një më djetë. Edhe i të vazhdojnë. Me forca, me përpjekë.